Gjuka e krimeve të rënda ka caktuar masën e sigurisë arrest shtëpie për Petrit Dukin, i cili u arrestua 4 ditë më parë teksa tentoi të përplas me makinën e tij. Forcat e policisë të vendosura në zonën e Shkozës fillimisht ajo arrestua në akuzën e vrasjes me dashje në rreth anë të cilësuara e mbetur në tentativë, por më pas krimet e rënda bën ndryshimin e veprës penale në kundërshtim të forcave të policisë dhe kanosje për shkak të detyrës. Pas vendimit, avokati mbrojtës së shprehur do të apelojë edhe këtë vendim të dhënë nga gjykata e krimeve të rënda. Ndërkohë, gjykata ka vendosur t'ia kalojë çështjen për kompetencë prokurorisë dhe gjykatës së Tiranës. Banesat e shëmbra në zonën e Shkozës u prekën nga devijimi i lanës në kuadër të projektit të UNAZ-s së re, një caktimi të masës së sigurisë, në sallë ka qenë dhe ish deputeti i Partisë Demokratike Aldo Bunçi.